Sot, Edi Rama vazhdoi serialin e paraqitjes së të ashtu quajturve të pavarur si kandidat të Partisë Socialiste, individ me të cilët e bashkojnë vetëm afera të pandershme korruptive. Kështu, ai sot doli para mediave dhe njoftoi zëvendësimin e Gramoz Ruçit si kryelist në qarkun e Fierit me ish kryetarin e KQZ-s, famozin Ilirian Celibashi, me të cilin i vodhi mandatin Spartak Ngjelës si rival që kishte për kryetar bashkie. Burime nga Selia Mavi e Partisë së Re të Ramës bëjnë të ditur se këto ditë Rama do të paraqes kandidate për deputete ish kryeprokurorën e përgjithshme Ina Rama, e cila e mbrojtja të si avokate nga hetimi si kryeorganizatori i puçit të 21 janarit. Listës kandidatve do t'i shtohet Dhori Sollaku me urdhër të prerë të organizatës kriminale Hakmarrja për Drejtësi që sundon mbi zotin Rama. Në listë thuhet se do të jenë Pierin Dreu dhe Velim Myftari, zyrtar të lartë të policisë së shtetit, të larguar për vepra të qarta kriminale nga organet e policisë dhe të dënuar pikërisht nga këto organe.